Prandaj, keni kujdes në shtëpit e besimtarëve, në shtëpit e muslimanëve, është e turpshme, por mos të thonë rrezikojnë mallkimin e Allahut xhelle xhelaluhu ve xhelle shanuhu në çast që në Ramazan të shtrohet sofër e mëngjesit në shtëpinë e muslimanit, në shtëpinë e besimtarit. Në shtëpinë e muslimanit të shtrohet sofër e drekës në Ramazan është të tmerrshme, është shumë e rëndë, është e papërballueshme, është e pa imagjinueshme. Në shtëpinë e besimtarit musliman të mos shtrohet sofër iftari, nga se në atë shtëpi nuk agjeron askush, është vërtet e rëndë. Dhe unë ju kam thonë dhe ju lus nga thellësia e shpirtit, edhe nëse asnjë antar i familjes nuk agjeron në atë familje, shtrojeni sofrën e iftarit në kohën e iftarit. Ulnu në kohën e iftarit në sofrën e iftarit. Edhe nëse nuk agjeron asnjë ditë të Ramazanit, çu dhe prezanto në sofrën e syfyrit nga begatia e madhe e asaj sofre. Nga se inshallah me emrin e Allahut xhelle xhelaluhu ve xhelle shanuhu, begatia e madhe e sofrës së syfyrit, inshallah do të bën edhe ty ta kuptosh vlerën e të qenurit agjerues. Begatia e madhe e sofrës së iftarit, lutja e madhe e sofrës së iftarit, pranimi i madh i lutjes së sofrës së iftarit, e atyre agjeruesve bashkë me të cilët do të ulesh ti në sofër, ndoshta do të reflektoj edhe te ti, edhe do të bëj ta kuptojsh vlerën e të qenurit agjerueshëm. Andaj, mos mungoni në sofrat e syfyrit, mos mungoni në sofrat e iftarit, mos lejoni asesi të ushqeheni, të hani e të pini nga duart e agjeruesve dhe të agjerueseve. Mos i detyroni, mos i mallkoni, mos i rëndoni nonat dhe gratë e motrat tona me ju shërby në Ramazan. Edhe nëse je prej atyre të cilët ki të drejtë të mos agjerosh, mundohu vetë të ushqehesh. Mundohu vetë të shërbehesh, jo nga duart e agjeruesit dhe të agjeruesës. Aq ma keq, me në nënçmim t'i kërkohet agjeruesit dhe agjeruesës që t'ju shërbej e t'ju bëj drejka e darka e mëngjese, se ne nuk agjerojmë dhe dumë, pa tjetër gruaja e shtëpisë na shërbej sepse ajo është për të na shërby, sepse pavarësisht a ka ajo Ramazan apo nuk ka, a është agjerueshëm apo nuk është ajo agjerueshëm, është grua e shtëpisë dhe patjetër duhet të na i bëj mëngjesin, drekën, darkën e kështu me radhë.